Gjendja e dispensarisë së qytetit të Durrësit është në gjendje të keqe. Ndërkohë shumë të sëmurë kanë telefonuar dhe kanë shprehur shqetësimin për këtë gjendje, si dhe për faktin se tashmë ndërtesa është në prag tjetërsimi dhe qyteti mund të mbetet pa këtë institucion të rëndësishëm shëndetësor, në një kohë kur kurba e kësaj sëmundje po bën rritje. Vetëm vitin e kaluar në këtë klinikë janë konstatuar dhe kuruar 35 raste të reja me TBC. Statistikat ndërkombëtare thonë se mbi 1.8 milion njerëz vdesin çdo vit nga sëmundja e tuberkulozit në botë. Në vendin tonë çdo rreth ka klinikat e veta të plotësuara me personel të specializuar për këtë sëmundje. Në Tiranë janë 9 mjek në shërbim, duke përfshirë laborant, personel të mesëm si dhe aparatura shumë të mira radioskopie. Në Durrës është një ndërtesë 64 vjeçare, e cila ka qenë dikur më shtretër, ku kuroheshin të sëmurët. Tashmë ka vetëm 4 punonjës. Ajo është në gjendje të keqe pasi nuk është riparuar prej viteve. Kjo sepse i ka dalë pronari dhe është në proces gjyqësor aktualisht në apelin e Durrësit. Megjithëse ka patur një vendim të Këshillit të Ministrëve se institucionet arsimore dhe shëndetësore nuk mund të tjetërsohen, ka qenë një ish-ministër që në kundërshtim me këtë VKM ka firmuar. Kjo ndodhi në një kohë që kjo klinikë në Durrës vitin e kaluar vetëm nga 2 mjekë të saj, sipas informacionit të drejtorisë së shëndetit publik, ka realizuar mbi 7000 konsulta dhe ka kuruar 35 raste të reja me TBC. Ky numër ka tendencë rritje për shkak të ardhurëve në rritje nga zonat rurale që jetojnë në kushte të rënda varfërie. Drejtoria e Spitalit të Durrësit ka bërë një punë shumë të mirë që arriti të realizojë kryerjen në Durrës të analizës së gëlbazës për TBC-t, që eliminonte serollatit e shumta të tyre të Durrës-Tiranë ku bëheshin më parë dhe të sëmurët nuk e përballonin rrugëtimin ekonomikisht. Po sot për këtë kategori të sëmurësh ka mungesë ndonjë ilaçi që jepet fales nga shteti për probleme vonese në tenderim, ndërsa mungojnë dhe filmat e radiografisë. Tashmë ndërtesa është në proces apeli. Në seancën e arshme gjyqësore, sipas informacionit konfidencial, mësohet se gjyqi do të zhvillohet me dokumenta të interpretuara sikur ndërtesa është e dorëzuar tek pretendentët për pronësinë e saj. Po sikur ndërtesa të tjetërsohet, çdo të bëjë shteti që ka përgjegjësi për shëndetin e të sëmurëve me TBC, pasi nuk lejohet shtrimi dhe shërbimi në mjediset të përbashkëta me të sëmurët e tjerë.